Me rudhë aksioni qytetar për pastrimin e mjedisit. Nismë së zonjës së parë, Odeta Nishani, për të angazhuar të shtunën e fundit të muajt për pastrimin e ambientit, janë bashkuar qindra qytetar, zonës të shkollave të mesme dhe korpusi shqiptar i vullnetarve. Korça, Lezhë, Vlora, Durrësi dhe Bregdeti i Gjirit të Lalzit ishin 5 zonat e para ku përqëndrua aksioni qytetar për heqjen e mbeturinave. Zonja Nishani ishte e pranishme në aksionin qytetar pranë Gjirit të Lalzit dhe në qytetin e Durrësit, nga ku u shpreh se kjo dit nuk duhet të jetë vetëm një ditë pastrimi, por edhe një ditë reflektimi për mbrojtjen e mjedisit. Sot, të shtunën e fundit të muajit prill, ka filluar aksionin këtu në zonën turistike të Gjirit të Lalzit. Paralelisht, aksioni ka filluar në disa qytete të Shqipërisë, në Vlorë, në Lezhë, në Durrës dhe në Korçë. Dua të falenderoj nxënësit e shkollave të mesme dhe mësuesët e tyre, gjithashtu dhe gjithë intelektualët që u bashkuan thirrjes tonë. Dua që kjo ditë jetë jo vetëm një ditë pastrimi, por edhe një ditë ndërgjegjësimi për të ruajtur ambientin. Gjithashtu, dua t'i bëj një thirrje të gjithë banorëve të Shqipërisë që të fillojnë ndarjen e diferencuar të mbetjeve që në burim. Që do të thotë, secili në shtëpinë e tij të ketë dy kosha, një për mbetje të riciklueshme dhe një për ato të pariciklueshme, në mënyrë që të kemi sa më pak mbetje të shpërndara nëpër territor. Nëpërmjet kësaj nisme synohet të kërkohet një sjellje miqësore ndaj mjedisit, në kushte kur ndotja e ambientit është një nga problemet më të mëdha të vendit.